Kredit u paguen disa i më shtrinë se vitet e kaluara në këtë periudhë, por interesi për të kërkuar borgjet të reja të bankat në betet i lartë nga bizneset. Këta të fundit kanë rritur kërkesën për të mbuluar nevojat për financimin e inventarve dhe kapitalit qërkullues, si pasoj e shtimit të kostove nga rritja për gjithë shmet shmimeve. Kostët të shtuara, sidomos për energjin, kanë shtyrë drektarët të kërkojnë alternativa të reja investimi. Nga në tjetër, individet janë stepur në periudhën korik shtator, Ata kanë kufizuar hyrje në bank për të kërkuar kredi të cilat mbuloj nevojat për konsuma po blirje banese. Me normat e interesit që arritën në 4.5% dhe rritin e shpetet shmimi të apartamenteve, frika për një blirje të tjilë dhe shlirje në vite është rritur. Bankat kanë shtrënguar kushtet për kreditim, pas disa vendimeve të mara këtë nga Banka e Shqipëris që kanë rritur normën bas e interesit në 2.75%.